Jakarta është vendi ku do të mblidhen më të fortit e botës në karate për junior, kadet dhe U21. Por jashtë kupës së botës që do të nisë në Indonezi më 9 nëntor, ka gjasa të mbetet përfaqësuesja e Kosovës, ani pse është antare me të drejta të plota e Federatës Botërore të Karates. Ata kanë telashe me pajisjen me viza. Fillimisht, na është thënë që do të në Beograd për shkak që është më afër edhe neve na ka konvenu për shkak që garuës mos të pajisë me viza tjera Schengen. Mirë për ndërkohë ka ardhë letra tjetër që thojnë nuk mundi të shkojnë në Beograd, por vetëm në Hagë apo në Berlin. Si pas Arifit, shteti Aziatik po i bën këto pengesa për një arsye. Indonezia ende nuk e ka pranu Kosovën dhe pikrisht për këtë, Ministria e Punëve të Jashtme e Indonezisë nuk na ka dalë ndihmë në këtë aspekt. Bile Indonezia pati edhe një kërkesë për paljen kosovare në rast se ata arrin të marrin pjesë në kampionat botëror. Po nëse u ton duhet me himn, pa himn po mendoj, pa simbole kombëtare dhe mos prononcohet për gazetarë atje. Arifi thot se tani janë në situatë pavolëshme pasi i kanë kryer të gjitha obligimet e pjesëmarrjes. Ne kemi pagu rezervimin, sa ashtu na është kërkuar për organizatorit të hotelit, dhe më thanë, veç ka ma shumë se 3 javë që kemi pagu edhe rezervimin e hotelit. Me gjitha të kryetari Federatës e Karatesë e Kosovës, po shpreson që kjo situatë ndryshoj brenda 2 ditëve të ardhshme dhe 8 garuesit e parapartë të marrin pjesë në botëror. Për këtë rast, Komiteti Olimpik i Kosovës i është drejtuar edhe Komitetit Olimpik Ndërkombëtar dhe atij të Indonezisë, si dhe Federatës Botërore të Karatesë.